Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj i ripërsëriti garancinë se policia e shtetit do të zbatoj ligjin duke qëndruar e paanshme në zgjedhjet e 18 qershorit. Paraqindra kursantëve të rinj në Akademinë e Sigurisë, Xhafaj tha se kompromiset politike në dëm të policisë janë të patolerueshme, pasi rrezikojnë funksionin e policisë së shtetit. Është hap mbrapa që në një shtet të së drejtës të kërkosh që zgjidhjet politike t'i realizosh përmes të ashushqyetrave kompromise që politizojnë dhe rrezikojnë funksionin dhe rolin e policisë së shtetit. E dim shumë mirë se çfarë dëmi mund të sjellë edhe për atë forcë që është në qeveri, nëse nuk garanton sjellje dhe veprim të policisë në përputhje me kushtetutën dhe me ligjin. Ndaj vullneti im si ministër, vullneti i kësaj qeverie për të garantuar zgjedhje të qeta, të lira, të ndershme edhe për sa i përket veprimit të policisë, është i plot dhe i qartë. Përsa i përket kultivimit të kanabisit, Xhafaj i rikujtoi të njëjtin fat si efektivët e Kurbinit për çdo policë që bëhet palë me trafikantët. Qëndrimi mbajtur pak ditë më parë në rastin e komisariatit Kurbinit do të jetë i njëjtë në çdo rast tjetër që do të konstatohet. Për cilin do punojnë policisë shtetit që bëhet palë me krimin, dëshkimi ligjor do të jetë mjaft i rreptë, nga largimi i tyre nga radhët e policisë shtetit dhe deri në ndjekje penale. Ministri i Brendshëm tha se reformimi i institucionit të policisë së shtetit do të jetë me proces vetingu për i vlerësim integriteti dhe figure, ndërsa në polici vlerat e meritokracisë do të përçohen.